Lëvizja anti-bigjos ka kërkuar mbyllin e të gjithë objekteve për lojrat e fatit, deri në hyrin e fuqi të ligjit të ri, i cili parashet që objektet e tila të jenë 3 km jashtë vendbanimeve. Këta të fundit kërkesën e tyre e shprehën sot në Tetov në një konferencë për shtyp, e cila rezulton si shkak i vrasjes së dyfisht dhe vjedhjes së kazinos në Shkup gjatë vitit të kaluar. Ata gjithashtu i bëjnë thirrje kompetenteve të mbajnë fjalën e dhënë dhe në propozim ligjin të inkuadrojnë kërkesat e tyre. Kryeministër, Ministër i Financave, antar dhe zaventës antar të Komisionit për Financim dhe Buxhet, deputet, vendimmarrës, përsëri ua bëjmë me të njohur qëndrimin e lëvizjes anti-bigjos nga momenti i vrasjes së dy të rive gjatë plaçkiqes së kazinës në Vizbek, kërkojmë mbylljet e të gjitha objekteve të lojrave të fatit, sikur në Shqipëri dhe Kosovë, deri në sjelljen e një ligji të mirëfill të mirëfill, pasi vetë deklaruar se do të ndjekni veprimet që do të bëjnë shtetet në rajon. Ndër të tjerë, përfaqësuesit e lëvizjes kanë theksuar që politikanët të mos pretendojnë të pasurohen duke dëmtuar qytetarët. Pushteti mundohet përmes politikave të veta të sjellë ligj i cili nuk respekton asnjë standard njerëzor, por përkon vetëm me thënien të themi se bëjmë diçka. Andaj, kjo nuk ndihmon në zgjedhjen e çështjes. Pra, mos bëni pazare në dëm të qytetarit, mos bëni veprime të pamatura, do ishte e udhës më mirë që të mos bëni pazare pa hanxhin, vetëm për të mbrojtur epshet e pasurimit tuaj, duke lejuar plaçkitje edhe në kohë të vështira për shëndetin e qytetarëve dhe ekonominë e shtetit. Nga ana tjetër, Ministria e Financave propozim ligjin e cilësojnë si të mirë, i cili sipas tyre, me këto propozime parashikon distancë prej 500 metra të këtyre objekteve larg institucioneve arsimore, të rinjët nuk do të kenë qasje të lehtë deri tek këto objekte.